Arrest me burg është masa e sigurisë që gjykata e Shkodrës vendosi për Taf Balila, i arrestuar 3 ditë më parë në banesën e tij, ku edhe u sekuestrua një sasi e madhe lëndë shpërthyese. Gjatë seancës, e cila u zhvillua pa praninë e medias, avokati mbrojtës i të akuzuarit e ka cilësuar si të padrejtë kontrollin e ushtruar nga ana e policisë, pasi sipas tij, kjo e fundit nuk ka qenë e pajisur me mandat për hyrje në banesë, duke shkelur kështu edhe ligjin. Ai ka vijuar edhe më tej duke kërkuar rrethana lehtësuese ndaj 75 vjeçarit Balilaj, ku ka kërkuar transferimin dhe shtrimin e tij pranë spitalit psikiatrik, pasi klienti që ai përfaqëson vuan nga probleme mendore, për të cilat është liruar edhe shërbimi i detyruar ushtarak në vitin 1958. Në deklaratën e tij, avokati ka theksuar se deri tani nuk ekziston asnjë provë e cila mund të lidh 75 vjeçarin Taf Balilaj me ndonjë akt kriminal të ndodhur apo shitje të eksplozivit. Sipas tij, lëndën shpërthyese 75 vjeçari e ka përdorur për hapjen e 2 rrugëve në fshatin e tij të largët dhe për këtë ai duhet falenderuar dhe jo arrestuar. Por deklarata e avokatit të mbrojtës, i cili shprehet se për 75 vjeçarin nuk ekzistojnë prova që ka shitur tritol, janë kontradiktore me vetë ato që i arrestuari ka deponuar në polici, ku është shprehur se ai ka shitur lëndë shpërthyese ndaj personave të ndryshëm, por asnjëherë nuk ka qenë në dieni pse janë përdorur ato. Policia e Shkodrës ndaloi edhe bashkëshorten dhe djalin e 75 vjeçarit, por për mungesë provash dhe mos patje lidhje me aktivitetin e 75 vjeçarit Balila, ata u lanë të lirë. Pavarësisht të pretendimeve të avokatit mbrojtës, gjykata e Shkodrës ka dhënë masën arrest me burg për Taf Balilaj, të cilit ju sekuestruan në banesë 240 kallëpe tritoli, 100 granata, 3 automatik, 150 kapsolla dhe 200 metra fitil ndezës.